Pode melhor estar a pôr. Pode. Vou deitar o colchão. Muita. Que é gata, mané? Tuxé. Mia. Aulhá, tio. Vale aí, capaz. E agora? Com a Jorain? Vou ter. Vamos, Mia. E agora, pô, se me lá as costas, não vim aí, pô, lá que eu, lá sempre cá lhe um pontão, lá as costas, não, não, lhe um, que não é agora, só dois. E agora? Foi bom, bom, me ia lá, mas em bom, seu teu. Escata. Tem uma pônua? Com a Jorain? Pode ser? Pô. Escata uma pônua? Com a Jorain? Que vou nos cantos, se eu pontuar na roa, e vocês na roa, e lá se nhocam, se a mamia nhocam, se eu lhe matam, se eu me salto em espé, se ele nhocam, se eu lhe. Escada-me roi. Coisa não é? Caminhona. Se eu caminhona, eu quero que eu me saia que estou roi, valo, e quero que eu tenha. Não, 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 Cosa non è? Sai? Si via qui. Sa sai? Dove è andata qui? Dove è andata tu? Ah, io dove è andata? Io ho la luce, che è in col, sa sta con me, sì. Fate come sai? Stai pronto in un momento ora? Come un mat? Oh. Ja. Ta muccia applicazione in vet pronto? Vali. Emnin? Cosa non è? Potete. A uc. Mbjemni? Kus u laj? Po dhe ty. E, sa ku fajnë? Kus të ja? U. Pe kaj ti e uk? Kus u laj? Po dhe ty. Po në gjakov, si të takën në tablë në gjakov, në katë majtë, jes, jes, qatë. Pe cilit katon? Po katon, ma sa të kajtë. Mirë, uk, sa vjetë i ki? Kus u laj? Jo, one. Ah, ti, vai, te ilete, mas um sigo já longe. Vai? Ti, só eu te digo. Ah, mulher, o cabelo de cucu. Para ficar para as leis, sem o cascais, vai só lá. Mir, me bom me dar-se me ima para o nuque, tu. Com o jornal? Pode ter. O? Dá. O? Curtinho, se lhe pegar, dá-lhe em caminhonete. O? Ina, dá-lhe em tu, queito. Dush me dit m'inxer? Ma m'inxer, jo në kajshin një atë, tre kohë, një hit, një dhe, një hit, një dhe. Dush me m'lel, sajnë, një sajnë dhe. Kusë unaj? Po dhe te. Po dhe m'lel, jo në kajt. E, për shemull, a di matematikën? Kusë unaj? Ti, ti. Po ma di, m'inxer, m'inxer, jo në kajt. Sa bujnë 4 dhe 5? Shpejt. No! Bra. E shkje, shkje. 4 dhe 5 në. 5 dhe 4? Ah, ta si kleve më rapës. U, nëmë të rëpune gjoshtë. Sa? Kësh? A, di më shkru? Kësh në ajë? Po dhe. Po më shkru di. E, me lezu? Me lezu pak. Qështë pa? Pa. Pa ka shumë? Ku ki po, la ti marrë dhe me im punë të pa ditë, me shkru pa le dhu pa ku zhejtë, ku ki po? Më të po, jo, më në po kamë. Ha? Më e, jo, thuj ti. Pa në bëm të shkru. A, më të kacoj? Po dhe. Më shkru ti me lisu në sti. Ke? Shpan. Hes di me lisu? A? Hes nuk dhe? Ku shumë e? Po. Si hes. Hes di. Ja. Ja, shka më rraj. Dhe shkru më shme im punë. Oh, pa. Po dhe ti? Se? Po zbën se dush me dit kush pe e sa më shkru mi le dzu ato raportet. Shë në mu? Për nese, ma si përthu di më shkru. Tu? Po ta shojmë sa di më shkru. Re lopsim. Kush në ajt? Po dhe ti. Shka më shkru? Shka të dush. Shka të du? Po. E shë gjendit? Letë të shkru. Qe qe? A vë dalë? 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 Vështi më shkru, me lezu lezu atje. Qe?
Në rajë shkallë. Ani, mirë. Mirë, dokumentat i bunë, ha? Po. Regull, tash e shqyrtojmë, ta këqyëm. Na... Ani. A më parlon bunë? Po, a i manë se rrë, manë. A di në i vjesh? Ka e di, po. A du me i vjesh? Zdi më njëra me zdi, zdi më shku, ashtë me zdu, taj të punë, du më shku. Bravo. Na tash lejmojmë kretë për zëtojtë. Që shumë lejmën? Të lejmojmë me e-mail. A ja më shumë përzi me e-mailën, shana me e-mailën në këflasim. Ja da dhoni. A, ditë e mirë. A, tonë. Ditë e mirë, bosh. Ko shumë naj? Thank you.